Jemi kthyer në studio pas kësaj hapësire të shkurtër publicitare. Me njerë do të flasim për ngjarjen e rëndë që ndodhi në kryeqytet sot në mëngjes, ku avokati Sokol Mëngjezi është dhunuar me sende të forta dhe grushte nga 4 persona, ndërkohë që policia i ka identifikuar dhe në këto momente do shfaqen edhe autorët e kësaj dhune fizike ndaj avokatit Sokol Mëngjesi. Foto që po shikoni në ekran janë të autorve të kësaj ngjarje të rëndë. Ndërkohë që kujtojmë se avokati Sokol Mëngjesi ndodhet ende në spital, gjendja e tij shëndetësore paraqitet jo shumë e mirë, pasi është intubuar për shkak të dëmtimeve që ka marrë në mushkëri, sipas informacioneve më të fundit që na kanë dhënë gazetarët tan, mendohet se është qelluar shumë fort me doreza grushti pikërisht në pjesën e mushkërive dhe kjo ka qenë arsyeja që gjendja e tij është komplikuar dhe më pas është intubuar nga mjekët në spitalin e traumës. Sigurisht që ngjarje të tilla marrin dhe një ngjyrim politik, duke qenë se zoti Mëngjesi është avokati ishte kryeministrit Sali Berisha, ndërkohë që informacionet çojnë të paktën ato paraprake, flasin për disa probleme me pronat e avokatit, por ndërkohë ka pasur një reagim zyrtar nga Partia Demokratike, e cila ka akuzuar majorancën për një sulm të tillë. Menjëherë më pas pati një reagim nga ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili ka hedhur poshtë këto pretendime, ai tha se do të jetë policia e cila do të thotë fjalën e saj pas hetimeve të kryera. Ndërkohë ju kujtoj se pikërisht për pak minuta është njoftuar që do të ketë dhe një konferencë shtypi nga drejtori i policisë së Tiranës Tonin Voca, i cili do të japë edhe më shumë detaje sa i përket autorëve, hetimeve, pistave që po ndjek policia e Tiranës për të zbardhur këtë ngjarje të rëndë të ndodhur pikërisht sot në mëngjes. Ishte momenti kur avokati Mëngjesi ka përcjell dhe ka shoqëruar për në shkollë fëmijën dhe në atë moment me sa duket autorët e kanë ndjekur dhe kanë studiuar lëvizjet e tij, ku ka ndodhur edhe sulmi fizik. Ndërkohë, siç ju thash, pra ne jemi në pritje të një konference për shtyp të policisë së Tiranës, do jetë Tonin Voca ai që do t'jap më shumë detaje sa i përket kësaj ngjarje, autorëve, identifikimit të tyre, por edhe pistave që po ndjek policia.